Mirë mrama. Unë Manila, jam origjin nga Shkodra, banuse në Kamës për 24 vitesh. Unë, doktor, nuk kam as karton të Partisë Demokratike, as një lloj partije, por jam e djathtë dhe Partinë Demokratike dhe Sali Berishën i kam shpirt, i kam zemër, i kam menje, i kam gjakë. Siç i kam gjithë ky popull që ndodhe sot këtu. Unë, doktor, jam ka marrë sot këtu në mbështetjen tënde. Qysh se ditën, përveç sotit, ka marrë ditën e parë tek Rogneri, sepse unë do i shkoj instiktit tem, pavarësisht se fizikisht kemi qenë larg, por unë prej 2 vitesh ti je në ëndrat e mia që ti do t'i rikthehesh Partisë Demokratike. Sot, unë shpreh gatishmërinë time, vendosmërinë time, të palë kundur që të shkojmë drejt një fitore për të Partisë Demokratike për shumë pak ditë. Dua të them se ju nuk është se do keni vetëm burra në përkrahjen tënde, po ti do kesh vajza, gra, nona që me fëmijët, me burrat, me familjet e tyre do të mbështesin deri në fitore. Unë, doktor, jam e gatshme, si që janë shumë femra që janë këtu dhe shumë bas këtuit, që për arsye të ndryshme nuk janë prezent këtu. Që të protestojmë, jo me protesta dy orëshe kafesh, pra ato e quhen protesta kafesh, por me protesta duke fjet në asfalt asë në qadër jo, deri që na të rëzojmë regjimin e Edi Ramës. Unë bëj një llogari, më mirë flej 100 ditë në asfalt, se shlyj borxhet e Edi Ramës për 100 vjetë.